Përshëndetje dhe mirë se vini në World Update. 24 shkurti, 2 viteve më parë, bëri të gjithë botën dëshmitare të asaj se çfarë do të thotë përfshirja e Europës lindore në një konflikt. Ishte pikërisht ajo ditë e hetë kur nisi edhe lufta mes Rusisë dhe Ukrainës, një luftë kjo e cila ka lënë pas me qindra mijëra viktima, ku mes tyre janë civilt pafajshëm, por gjithashtu edhe trupa ushtarak të dyja palëve, të cilët luftojnë në frontin e betejës me një qëllim të vetëm, fitoren. Kievi duket se tani më përballet me një perspektiv të zymt si pasoj e kësaj lufte, për shkak edhe të mungesës së ndihmave ushtarake dhe financiare nga Perëndimi dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Washingtoni dhe Brukseli më shumë se kur i ndjejnë pasojat e luftës në Europën lindore tani më në ekonomitë e tyre. Për tek këtyre pasojave, debatet politike kanë përfshirë Europën dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës se sa ia vlen që kjo luftë të vijojë të financohet me ekstremistët e djathtë, të cilët e konsiderojnë një gabim. Diçka të tillë, ndërsa zyrtar nga alianca më e madhe e mbrojtjes, Alianca Veri Atlantike, pra pikërisht NATO, thonë se Ukraina nuk mund të braktiset pasi nëse diçka e tillë ndodh, atëherë Putin do të vijojë më tej duke pushtuar vendet të tjera europiane. U ndala për të theksuar në fakt perspektivën në Ukrainë, pasi duket se muajt e fundit kanë sjellë humbje të rëndësishme sa i përket Kievit, ndërsa Moska ka bërë përparime duke marrë pikërisht edhe qytetet të ndryshme. Për të ndalur më tej dhe për të kuptuar më shumë se si ky konflikt po shkon, shifrat më të fundit tregojnë se 18% e territorit të Ukrainës është tani më tërsisht i pushtuar nga forcat e Rusisë. Në të njëjtën kohë, ky konflikt dhe kjo luftë mban një mister atë të viktimave. Shifrat cilat vijnë janë kryesisht bazuara në inteligjencën perëndimore dhe amerikane, ku sipas së cilës Rusia ka humbur më shumë se 315.000 trupa ushtarak dhe gatishmërinë e tyre për të luftuar. 120.000 prej tyre kanë mbetur të vrarë. Sa i përket Ukrainës, kjo shifër është në 70.000 ukrainës cilët kanë mbetur të vrarë duke luftuar në frontin e betejës dhe rreth 100 deri në 120.000 të tjerë kanë mbetur të plagosur. Për të ndalur tek viktimat civile, organizata e Kombeve të Bashkuara thotë se në Ukrainë janë apo kanë mbetur pra të vrarë më shumë se 10.500 persona, ndërsa janë plagosur mbi 19.875 të tjerë. Në shifrat e të vrarëve përfshihen 587 fëmijë dhe janë gjithashtu në pjesën e fëmijëve pra edhe më shumë se 1.200 të tjerë, të cilët kanë mbetur të plagosur si pasoj e kësaj lufte. Në dy vjetorin e luftës në Ukrainë kanë qenë të shumta kompani të cilat kanë kryer sondazhe për të kuptuar më shumë se si është situata brenda Ukrainës. Tek ata qytetarë cilët çdo ditë janë dëshmitar të bombardimeve të ndryshme. Bëhet fjalë pikërisht për një sondazh të realizuar nga kompania Rating Group, e cila tregon se 85% të qytetarëve në Ukrainë besojnë se vendi i tyre ka ende shanse që ta fitojë këtë luftë, ndërsa theksojnë nevojën urgjente që ata kanë për të marrë ndihmë nga Perëndimi dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Megjithatë, ndërsa lufta vijon, do të ndalemi për të parë së bashku 6 qytete ku qytetarët dhe banorët jetojnë mes frikës dhe shpresës. Do të ndalemi, siç e theksova, në 6 qytete ku betejë është intensifikuar për gjatë muajve të fundit, por jo vetëm, që prej njëse së këti konflikti, në fakt ka pasur bombardime dhe sulme tejet të rëndësishme. E konsideruar si perla e detit të zi, Odesa, qyteti port i Ukrainës, i cili ndodhet në jug të Ukrainës, pra, është kthyer në dëshmitare të asaj se çfarë do të thotë që civilet të sulmohen vazhdimisht, por gjithashtu edhe aktiviteti ekonomik të mbyllet, pasi Rusia nuk ka lejuar që nga ky qytet të ketë kalime të eksporteve të ndryshme, si që janë gjithashtu edhe gruri, një mjet jetik për shumë vende në qytetet ndryshme dhe shtetet ndryshme të botës, duke konsideruar edhe faktin se Ukraina ka një prodhim të gjerë të grurit. Në këtë qytet jetojnë tani më shumë se 993.000 banor, mes frikës se një ditë do të jenë nën pushtimin e Rusisë. Do të ndalemi në një tjetër qytet i cili është kthyer në një bastion betejë. Bëhet fjalë pikërisht për qytetin Dnipro, i cili në këtë qytet ka edhe një lum pra me të njëjtin emër. Sigurisht që Rusia synon që ta marrë tërsisht kontrollin në Dnipro me synimin kryesor për të shkuar drejt Kievit dhe për të kapur kryeqytetin Ukrainës. Në Dnipro jetojnë 937.000 banor, të cilët, siç e theksova, janë dëshmitar pra të kësaj lufte makabër. Do të shkojmë drejt Harkivit, ku jetojnë më shumë se 1.4 milion banor në verilindje të Ukrainës. Pikërisht ky qytet, sipas zbulimeve që janë bërë nga inteligjenca
perëndimore është një ndër objektivat kryesor të Rusisë përgjatë vitit 2024. Synimi i tyre kryesor është që të marrin tërësisht kontrollin në Kharkiv si një pikë strategjike e cila më pas mund t'i drejtoj drejt qyteteve të tjera. Sigurisht, siç e theksova, Rusia në nisjet luftës pati si target kryesor mbërritjen në Kiev. E nisi jashtë për luftën, por kuptoi se në fakt nuk mund shkonte direkt drejt Kievit dhe për këtë arsye u fokusua në lindje të Ukrainës për të marrë qytete, cilat kanë qenë të rëndësishme për të. Do duhet ndalem tek dy pasionet tet, le të themi kritikët kësaj lufte, ka qenë pikërisht Bakhmuti ku u zhvillua një betejë përgjithshme 11 mujore dhe së fundmi edhe Avdiivka, një qytet i cili u mor nga forcat e Moskës vetëm javën e shkuar. Do të ndalemi një tjetër qytet, është Sami, në 250.000 banor jetojnë në këtë qytet në Ukrainën vere lindore dhe Rusia sigurisht që ka pasur synimin për ta marrë këtë qytet së bashku me Kharkivin, siç e theksova, në mënyrë që të mund të shkonte pikërisht drejt Kievit. Qyteti i gjashtë, i cili po jeton mes frikës dhe shpresës, është Kramatorsk ku jetojnë 127.000 banor. Nëse do arrim që të shohim së bashku më shumë dhe për të kuptuar më tepra mbi këtë konflikt dhe mbi synimet kryesore të Rusisë sa i përket muajve në vijim, do të kuptojmë dhe do të ndalemi se tre qytetet kryesore janë pikërisht Sumi, Kharkiv dhe Kramatorsk, në mënyrë që e gjitha kjo të sjellë një avancim drejt Kievit, kryeqytetit Ukrainës. Por do duhet ndalemi për të kuptuar më shumë mbi luftën, edhe mbi qasjen që Moska ka mbi këtë konflikt dhe autoritetet zyrtare të Kremlinit kanë. Vladimir Putin po shkon për të marrë mandatin e tij të pestë si president i Rusisë në zgjedhjet presidenciale që do të mbahen në muajin mars. Kushdo që ka kundërshtuar luftën në Ukrainë është përballur me pasoja të rënda. Vladimir Putin nuk është stepur dhe nuk ka ndaluar për të vrarë as miq e as armiq. Do të kthehemi në 23 gushtin e vitit të shkuar për të rikujtuar vrasjen e Yevgeni Prigozhin, një ndër alatët kryesor të Vladimir Putin, i cili themeloi një ushtri private, grupin Wagner, një ndër grupet më famkeq, i cili nuk luftoi vetëm në Ukrainë, por luftoi gjithashtu edhe në disa bastione konfliktesh të rëndësishme për Ukrainën, që lidheshin me interesa ekonomik, por edhe me interesa strategjik, duke përfshirë edhe vendet e Afrikës. Vladimir Putin vendosi të eliminoi Yevgeni Prigozhin, një ndër aleatët e tij më të rëndësishëm, pasi ky fundit tentoi të bënte një kryengritje duke u drejtuar Moskës, pasi ai deklaroi se ushtarët e tij kishin mbetur pa municion dhe lufta në Ukrainë nuk po shkonte as gjykundi, përveç se po humbte 10 mijëra viktima civile dhe gjithashtu edhe ushtarët rëndësishëm të grupit të mercenarëve Wagner. Ndërkohë që vrau një mik të tij, Vladimir Putin nuk u ndal për të vrarë edhe armiq të përbetuar, cilët synonin të jepin një tjetër vizion sa i përket pikërisht Rusisë së ardhmes. Bëhet fjalë pikërisht për Aleksej Navalnin, lideri i opozitës ruse, i cili humbi jetën në 16 shkurt, teksa vuante dënimin në një koloni penale nën akuzat për ekstremizëm, i dënuar me 19 vite burg. Një person cilin Moska kishte tentuar që ta eliminonte disa herë duke përfshirë edhe taktika të ndryshme të helmimit të tij me lënd të ndryshme të kohës së Bashkimit Sovjetik. Aleksej Navalni u nda nga jeta dhe solli një reagim sigurisht të rëndësishëm nga perëndimi, i cili akuzoi drejt për së drejti Vladimir Putin dhe Kremlinin se fshihet pas kësaj vrasje. Me sa duket nuk do të ketë surpriza në Moskë sa i përket bindjes që ata kanë për të vijuar konfliktin në Ukrainë. Sipas analistëve perëndimor, viti 2024 pritet të jetë një vit kyç i cili do të dëshmojë se kush ka aftësinë për ta fituar këtë konflikt. Ishte kjo gjithçka e përgatitur për këtë hapësirë të World Update. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, së bashku do të shihemi sërish nesër për më të rejat e fundit nga konfliktet më të nxehta globale.